Zoti Dako është laboratori i parë i Edi Ramës për të sinkronizuar në një proces zgjedhor elementet e krimit të organizuar, bizneset të cilat joshen ose negocohen në përfitim të tendrave përgjatë përpara procesit zgjedhor dhe partive politike. Pse them se zoti Dako ka qenë laborator i parë i Partisë Socialiste në ndrejtimin e Edi Ramës për një proces zgjedhor të manipuluar përmes skemave të ndryshme nga njëherë shumë opake për sy të publikut, po edhe për sy të medjave, bile nga njëherë edhe të pëlqyeshme, të ndjekura shumë me propagandë të cilat justifikonin çfarë do lloj mjeti me një propagandë që mjetet e errëta zhdukeshin dhe viheshin në dukje mjetet e tjera të cilat në pamjen të parë janë legale. Është nëse kushdo që mban mend procesin zgjedhor në Shqipëri e di që qarku i Durrësit ka qenë hambari i votave dhe i deputetëve të Partisë Demokratike përgjatë të gjitha zgjedhjeve deri në vitin 2000, deri në vitin 2009, deri në vitin 2013, përfshirë 2009 deri diku. Por në vitin 2007, ndërkohë që qarku i Durrësit prodhonte 14 deputet në 2005 në zgjedhjet parlamentare, 9 prej tyre i mori direkt Partia Demokratike. Dhe pjesa tjetër u ndan në proporcional, sipas votave që kishin marrë secila prej këtyre dy partive. Në vitin 2007 fitonte Vagjush Dako, kjo nuk ka më logjikë, nuk ka më logjikë politike. Dhe Zë Vend pikërisht kjo, domethënë që u vu në funksionim, ndoshta nuk ishte si thua starti vetëm me Vagjush Dakon, se mund të ketë qenë edhe më herët me Kokën edhe me Lefter Kokën edhe me kush ishte tjetër, me Lefter Kokën, po mira ka. Dhe po thoni se ishte një kampion në maksimizim votë. Por ishte, jo, ishte si thua momenti i sinkronizimit më të mirë të atyre elementeve që theksova pak më përpara në futjen ose në realizimin e rezultatit zgjedhor në favor të një partie e cila nuk e ka për turp, nuk e ka për problem, nuk ndëshkohet nga ligji, duke përdorur të gjithë mekanizma antiligjor, mekanizma të cilët janë informal, mekanizma të errët, të cilët lidhin krimin organizuar, partinë politike dhe procesin. Zotin Neza, meqense përmendët akuzat, akuza është përdorimi të detyrës dhe dy rastet konkrete për cilat Vagjush Dako po vuan të në qeli e nga sot detutje do të jetë në arrest shtëpiak. A ka rëndësi fabule në dëshkueshmërisë për zyrtarët në këtë rast, ata që shpërdorojnë detyrën në çdo drejtim dhe janë abuziv kudo qofshin ata, pavarësisht akuzave që rëndojnë mbi shpatulla, sepse ne e dimë që dhe bosët më mafios në botë për evazion fiskal kanë për...